अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Jamaat Ahmadiyya Kundërshtimi ndaj Xhamatit Ahmedia dhe mizorit që u bojnë kundërshtarët ahmedianëve nuk janë gjëra të reja. As kundërshtimi ndaj xhamateve të profetëve nuk është diçka e re. Të gjithë djajt bashkohen dhe e bëjnë këtë kundërshtim. Ulemat dhe krerët i tregojnë masës së njerëzve lloj-lloj gjërash të çuditshme kundër profetëve dhe besimtarëve të tyre dhe i nxitin të veprojnë kundër tyre. Përpiqen të ndezin zjarrin e urrëties. Allahu i Madhrishëm e ka thënë shumë qartë në Kuranin famlart që çdo i dërguar përballet me kundërshtime. Nuk ka profet që nuk u kundërshtua. Gjithashtu, njerëzit i përqeshin profetët dhe duke u bërë djaje tentojnë të krijojnë pengesa në rrugën e tyre. Pra, kjo nuk është diçka e re që po përballet Xhamati Ahmedia. Duke treguar këtë në një ajet të Kuranit, Zoti i Madhrishëm thot: "Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura." Dhe kështu, pra përkthimi i këtij ajeti, dhe kështu për çdo profet i kemi bërë armiq djajet prej njerëzve dhe gjindve. Ata i shpallin njëri tjetrit fjalë të bukura me mashtrim. Do të thot, ata shtin mendime mashtruese në zemrat e njerëzve. Kjo fjalë e Zotit është e vërtet, edhe sot e kësaj dite. Ulemat rebel mashtrojnë njerëzit në emër të besimit dhe i nxisin kundër xhamatit të Zotit. Në disa vende atyre ju bashkuan edhe lider të ndryshëm, pra sajojnë fjalë kaq të padenja ndaj Hazret Mesiut të premtuar alayhis salam dhe ndaj xhamatit të tij, që janë tërësisht të pavërteta
dhe që nuk kanë asnjë lidhje me ne. हकीकत से कोई वास्ता नहीं। Gjithashtu, इसी तरह edhe kundërshtimet të tjera që bëjnë këta njerëz kundër xhamatit ose kundër Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam, का इस्तेज़ा करते हैं। edhe ato janë përmendur në Kur'an, duke thënë se कुरान करीम में बयान फरमाई kështu janë trajtuar profetët nga njerëzit. Bota trillon gënjeshtra ndaj profetëve dhe i përqesh. इस्तेज़ा भी किया जाता है, मजाक भी उड़ाया Andaj këto kundërshtime dhe këto vështirësi जाता है। अहमदी के लिए forcojnë akoma më shumë një ahmedian të sinqert. और हमें तकालीफ Një ahmedian që është i vendosur në besimin e tij. हकीकी सच्चे अहमदी के लिए के ईमान में ज़्यादती का बायस बनता है। Megjithatë, ka edhe të tillë बाज़ लोग ऐसे भी हैं që thonë që mizorit kundër ahmedianëve i kaluan të gjithë kufit. Dhe ne duhet t'i përgjigjemi अब हमें me të njëjtën monedhë. जवाब सख्ती से देना चाहिए। Pra, कितना अरसा हम तकलीफ forcës me forcë. Ata thonë, sa shumë vallë do t'i durojmë vështirësitë. Të tillët, qoftë një, dy a disa, përpiqen të helmojnë të rinjt duke të rinjt tan, pra duke u thënë, ne duhet të përdorim mjetet e kësaj bote për të marrë të drejtat tona शादी के लिए dhe për të fituar lirinë tonë. Këto janë fjalë prej ignorancë dhe janë mendime krejtësisht të gabuara. और इंतहाई गलत सोच है। Këta njerëz ose janë rrëmbyer nga ndjenjat dhe e kanë harruar se cili është mësimi ynë bazë, çfarë na kërkon Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam, çfarë këshilloi ai xhamatin e tij për t'i duruar këto vështirësi, इन सख्तियों और तकालीफ को बर्दाश्त करने के लिए क्या नसाइह फरमाई हैं। ose ata hiqen si dashamirës të xhamatit dhe tentojnë të krijojnë përçarje brenda tij. Sepse siç përparon xhamati në të njëjtën mënyrë, edhe kundërshtarët përdorin mjete të reja të ndryshme për ta penguar atë. Pra mundet që edhe ky është një mjet i tyre. अल्लाह ताला ने Allahu i Madhërisht i ka premtuar Hazrat Mesihut premtuar alayhis salam fitoren, ndihmën dhe përparimin e xhamatit. Por jo duke i thënë që ti përgjigje forcës fizike me të njëjtën monedhë, por me dashuri dhe lutje. और दुआओं की तरफ तवज्जो Këtë na e ka treguar vazhdimisht Hazrat Mesihu premtuar alayhis salatu wassalam. हमें बार बार समझाई। Përparimi i xhamatit, pra ai tha që përparimi i xhamatit dhe shkatrimi i armikut do të bëhet përmes lutjeve, inshallah. Andaj, përkuluni para Allahut të Madhërisëm duke bërë jetën tuaj në përputhje me mësimet e Allahut të Madhërisëm dhe duke krijuar takva në veten tuaj. मसीह माऊद में Mesihu premtuar do të vinte si mbret i paqes dhe kështu ka ardhur ai. Ai që ditën e parë u kishte thënë besimtarëve të tij, मानने वालों को पहले दिन rruga ime nuk është e lehtë, madje është plot me vështirësi të mëdha. Dhe këtu इनमें बड़ी सख्ती do t'ju duhet të mbysni ndjenjat e të duroni humbjen e jetës dhe të pasurisë. और जानी और माली नुकसान को भी बर्दाश्त करना होगा। Me bekimin e Zotit të Madhërisëm, antarët e xhamatit po vijojnë të japin çdo sakrificë në këtë rrugë. हर किस्म की कुर्बानी करते चले जा रहे हैं। Siç u kam thënë edhe në hutbe të kaluara, गुज़श्ता खुतबों में që Ahmedianët më shkruajnë se ata nuk tremben nga sulmet e armikut. Përkundrazi, forcohen në besim më shumë se përpara. पहले से मजबूत हो रहे हैं। Megjithatë, edhe sikur një ose dy veta thonë diçka që është kundër mësimit të xhamatit, जो जमाती तालीम के खिलाफ sidomos në këtë kohë duke përdorur WhatsApp, पैदा करने वाली बात Twitter, और दुश्मन Facebook ose ndonjë metodë tjetër, के खिलाफ मजीद ata tentojnë të krijojnë përçarje në xhamat dhe në këtë mënyrë i japin armikut mundësi që të na sulmojë
edhe më shumë. Kështu që mësimi që ne kemi zbatuar është që mizorisë dhe dhunës së armikut nuk duhet i përgjigjemi me mizori e dhunë. Ne as nuk duhet të shfaqim ndjenja të tilla. E as nuk duhet të përballemi me shtetet nëpërmjet armëve. Përballja jonë është nëpërmjet armës së lutjes. Siç ju thash që kështu na ka mësuar edhe Hazrat Mesihu i premtuar alayhis salam që nëse doni të keni ndihmën dhe dashurinë e Zotit të Madhërisëm, sulmeve dhe shtrëngimeve të armikut nuk duhet të përgjigjeni në të njëjtën mënyrë, por me durim dhe lutje. Vetëm atëherë mund të shohim suksese. Në një poezi në gjuhën perse, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: Azizan बेखुलूस व सिद्क न कुशायंद राह रास्त मुसफ़ा क़तराए बायद के ता गोहर shod peda. Dhe më thënë, o të dashur, nuk e gjeni dot gradën pa treguar sinqeritetin dhe besnikërin. Bëhuni si pik e pastër e ujit, sepse pikrisht përmes saj krijohen perla. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: O miqtë e mi, ju që keni hyrë në xhamatin tim duke bërë bejt, Zoti më dhënë mua dhe ju mundësinë për të bërë ato vepra me të cilat ai kënaqet. Sot jeni pak dhe jeni trajtuar me përbuzje. Po kaloni nga koha e një sprove sipas praktikës së Allahut që vjen që nga fillimi. Do të bëhen përpjekje nga çdo anë, do t'ju shkaktojnë shqetësime me çdo mënyrë, do të detyroheni të dëgjoni gjithë farë fjalësh dhe çdo kush që do t'ju shqetësojë përmes gjuhës ose përmes dorës, do të kujtojë se po e ndihmon Islamin. Shumica e kundërshtarëve tan nga njerëzit e thjesht na kundërshtojnë për shkak të mosdijes. Në mendjet e tyre hoxhallarët kanë futur që nëse e kundërshtojnë Ahmedianët, nëse ata e kundërshtojnë Ahmediatin, do t'i bëjnë një shërbim të madh Islamit. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: Gjithashtu, ai vion, gjithashtu juve do t'ju vinë disa sprova edhe qiellore, në mënyrë që të sprovoheni në çdo mënyrë. Andaj dëgjojeni që tash që rruga e fitores dhe e triumfit tuaj nuk është që ju të përdorni logjikën e thatë, ose të përqeshni kundër përqeshjes, ose të shani kundër sharjes, sepse po ta ndiqni këtë rrugë, do t'ju ngurtësohen zemrat dhe ju do të keni vetëm fjalë dhe vetëm fjalë, të cilat Zoti i Madhërisëm nuk i pëlqen dhe i urren. Andaj, mos veproni në atë mënyrë që ju të merrni dy mallkime, një të njerëzve dhe një tjetër atë të Zotit. Pra, mbi këtë mësim ne do të veprojmë dhe këtë udhëzim do ta ndjekim, që na dha Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam. Ne as nuk do t'i përgjigjemi sharjes me sharje dhe trazirës me trazir, dhe nuk do të marrim ligjin në dorë. Përveç kësaj, në Pakistan dhe në vendet e tjera islamike, edhe sikur të mbroni veten me mjete të ligjshme, shpesh kemi parë që ligji në vend që të na mbështes ne, i mbështet mizorët. Ahmedianët që u është bërë mizori dhe që janë të burgosur, gjykatat nuk pranojnë as shpërblesjen e tyre, sepse për Ahmedianët që u është bërë mizori dhe që janë të burgosur, gjykatat nuk pranojnë as shpërblesjen e tyre, sepse gjyqtarët
nuk mund të flasin kundër hoxhës. Hoxha që të qëndron jashtë gjykatës i dërgon mesazh gjyqtarit duke thënë: "Po e pranove shpërblesën, do të shohësh se çfarë do të ndodh me ty." Kështu, shumica e gjyqtarëve nga frika e shtyn gjyqin, duke lëshuar një datë tjetër të ardhshme. Pra, as organet gjyqësore nuk duan të na ndihmojnë, e as ligji i atyre vendeve nuk do që të vi drejtësia. Mësimi ynë nuk është të bëjmë trazira në vend. Prandaj ka vetëm një rrugë. Bjerini derës së Allahut të Madhërisëm dhe çoni lutjet tuaja deri në skaj. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: "Në periudhën që vjen midis lutjeve dhe të pranimit të tyre, nganjëherë vijnë sprova pas sprovash. Madje vijnë sprova të tilla që ju akpusin kurrizin. Por i qëndrueshmi dhe fatbarsi edhe gjatë këtyre sprovave shikon fytyrën e Zotit, edhe shikon me sy të besimit që pastaj do të vijë ndihma. Ka një sekret në këto sprova dhe ai është që juve ju shtohet emocioni për lutje, sepse sa më shumë që ju shtohet shqetësimi dhe përpëlitja, aq më shumë shkrihet shpirti dhe kjo është një ndër mjetet e pranimit të lutjes. Pra, kur njeriu qan para Zotit aq shumë sa që i shkrihet zemra, duhet kuptuar që vetë Zoti i Madhërisëm po i mundson mjetet të pranimit të lutjes. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam vijon, prandaj nuk duhet të friksoheni dhe nuk duhet ta paragjykoni Allahun nga padurimi. Pra, kjo është detyra jonë. Padyshim, Allahu i Madhërisëm i ka bërë premtime të vërteta Zotit të Madhërisëm dhe ai do t'i përmbush ato. Padyshim që Zoti dëgjon lutjet. Gjithkush nga ne duhet të kontrollojë veten e tij, se a i kam arritur standardet e lutjes që Zoti kërkon nga unë apo jo? Apo shikojmë drejt Zotit, a kemi quar lutjet tona deri në atë mas ku ato pranohen edhe nuk po shikojmë drejt mjeteve të kësaj bote? Por këtë e shikon vetëm Zoti këtë standard. Pra, kështu që askush nga ne nuk mund të thotë se ne i kemi arritur këto standarde. Prandaj, detyra jonë është që derisa ne nuk dim se nuk dim realitet, pra detyra jonë është që ne t'i përmbahemi durimit dhe lutjes. Ai që heq dorë nga durimi, ai do t'i bëj dëm vetes. Në vendet ku ahmedianët janë në vështirësi, sidomos në Pakistan, shumica prej tyre durojnë dhe luten. Dhe ata janë të fortë edhe në besim. Ndërsa të tjerët që nuk janë në ato vende, që janë larg tyre, që janë të shpëtuar nga vështirësitë, shpesh ata flasin keq. Kështu që ata atyre u duhet që nëse janë dashamirës të vëllezërve të tyre, atëherë le t'i përmbahen Zotit të Madhërisëm. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot në një vend: "Nëse dikush na shan, ne ankohemi përpara Zotit për të, e jo në ndonjë gjykat tjetër. Por përveç kësaj, është e drejta jonë të kemi dëmshuri ndaj njerëzve." Pra, ne edhe sikur t'i dëgjojmë sharjet, do të kemi dëmshuri ndaj njerëzve. Prandaj çdo kush nga ne qoftë që kalon përmes vështirësive drejt për drejt, qoftë ai që nuk kalon përmes vështirësive, duhet i përmbahet durimit dhe lutjes, dhe kjo është shenja e besimit. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam në një vend tjetër thot se nuk është e lehtë që ta ndjekim atë. Ai thot: "Pra, nëse dikush nuk do të më ndjek, le të ndahet prej meje.
Si e di unë se sa pyje dhe shkurre me gjemba janë akoma që ti kaloj ato? और पुरखार वादियाँ दरपेश हैं जिनको मैंने तय Prandaj, pse vuajnë me mua ata që i kanë këmbët të brishta? Ata që janë të mitë nuk do të shkëputen nga unë, as për shkak të vuajtjeve ose të përbuzjeve, e as për shkak të sprovave qiellore. Dhe ata që nuk janë të mitë, kot po tregojnë miqësi me mua, sepse së shpejti do të ndahen prej meje. करीब अलग किए जाएंगे और उनका पछतावा Gjendja e tyre e pastajme do të jetë më e keqe se ajo e përparme. A mund të friksohemi nga tërmetet? Në rrugën e Allahut të lartësuar, a mund të shqetësohemi nga sprovat? A mund të ndahemi për shkak të ndonjë sprove të Zotit tonë të dashur? Fal bekimit dhe mirësisë së Tij. Jo. मगर महज उसके फजल और रहमत Pra, le të ndahen ata që janë për të ndarë. जुदा होने Për ta është selami i lamtëmirës. Por mbani mend, nëse dikur prap do të pendoheni, pasi u keq kuptuar dhe u ndat, para Zotit nuk mund të fitoni nderimin që do ta fitoni njerëzit besnik. Sepse njolla e keqkuptimit dhe e tradhtisë është shumë e madhe. बहुत ही बड़ा दाग है Pastaj duke treguar se इस बात को sa i lartë duhet jetë standardi i takva së një besimtari, बहुत बुलंद होता है और दुश्मनों edhe tregon që ai, pavarësisht se has vështirësi nga armiqt, वो हर किस्म के ai prap se prap tregohet i fort para çdo sherri dhe nuk friksohet. Pavarësisht se shikon dhimbje nga të tjerët, ai bëhet i gatshëm edhe t'i fal ata, sepse ai nuk përhap trazir. Ai është, pra besimtari i vërtet është emisari i paqes. Ai thot, Mesiu premtuar Islam thot, mbajini mend mirë. Në zemrën e besimtarit që ka takva, pra drojtje ndaj Zotit, kur nuk hyn sherr. Sa më shumë që dikush të ketë takva, aq më shumë ai nuk pëlqen që tjetri të ndëshkohet e të shqetësohet. Sa shtohet takva, aq shtohet edhe dhembëshuria. Derisa ai nuk kërkon ndëshkim dhe shqetësim as për armikun, muslimani, thot Mesiu premtuar Islam, kur nuk mund të jetë inatçi. Po, popujt e tjerë kanë krijuar kaq shumë inate, saqë inatin kundër tjetrit nuk e heqin dot nga zemra dhe gjithnjë përpiqen për t'u hakmarr. Unë shoh, Mesiu premtuar Islam thot, unë shoh që çfarë nuk bën kundërshtarët tan kundër nesh. Çdo shqetësim dhe çdo vështirësi që ata mund të shkaktonin, na e shkaktuan. E megjithatë, unë ende jam i gatshëm t'u afal gabimet, të cilat mira qofshin. हजारों खताएं Andaj, ju që keni lidhje me mua, mbani mend, jini të dhemshur ndaj çdo njeri, i cili do fe qoftaj. खा वो किसी मजहब का हो Bëni mirësi ndaj njerëzve pa bërë dallim feje a kombi. Muslimanët e tjerë nuk kanë në një udhëheqës. Dhe për këtë arsye, ata janë të çorientuar dhe janë larg takvas. Por ne që jemi musliman ahmedian, लेकिन हम të cilëve Zoti i Madhrishëm neve na ka dhënë një udhërfys në formën e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Çdo vepër e jona duhet të jetë në përputhje me mësimin e Islamit dhe çdo fjalë e jona të jetë e bazuar mbi takva. तकवा पर मबनी होनी चाहिए Ne duhet të ruhemi nga ndjenjat dhe ndjenjat e përkohshme, pra, emocioni i përkohshëm. Ne duhet të kërkojmë zemrat tona se sa takva kemi. Duke treguar këtë që çfarë është takvaja dhe cilat janë shenjat e takvas së vërtet dhe një njeri mirëbërës dhe me takva si duhet të veprojë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot: takva e vërtet nuk e pranon ignorancën.
Takva e vërtet mbart një dritë me vete, siç thot Allahu i Madhrishëm: Ja ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Do të thënë, o ju që besuat, kini druajtje ndaj Allahut, kini takva ndaj Allahut. Ai do t'ju bëj të dalloheni ai do t'ju bëj të dalloheni dhe do t'ju zhduk mëkatet tuaja. Dhe thot, dhe do t'ju jap një dritë me të cilën do të ecni. Pra, ky dallim do të jetë që juve, me sipër të Islam vijon, ky dallim do të jetë që juve do t'ju jepet një dritë me të cilën do të ecni në të gjitha rrugët tuaja. Do të thotë që ajo dritë do të depërtojë në çdo fjalë dhe në çdo vepër, në çdo forcë dhe në çdo ndjenjën tuajën. Madje ajo dritë do të hyjë edhe në mendjen tuaj, aq sa që edhe hamendësimi juaj do të jetë plot dritë. Ajo dritë do të jetë në sytë tuaj, në veshët tuaj, në gjuhën tuaj, në fjalët tuaja dhe në çdo qëndrim e lëvizje tuajën. Do të ndriçohen ato rrugë që do t'i ndiqni ju, sepse gjymtyrët tuaja do të lëvizin për të përhapur këtë dritë. Edhe mendjet tuaja do të veprojnë vetëm për të përhapur dritë dhe ju të tërët do të bëheni dritë. Pra, nëse ne në fjalët tona kemi vetëm ndjenja të përkohshme, atëherë nuk kemi takva. Nëse veprat tona nuk janë në përputhje me mësimet e Islamit, atëherë kjo nuk është takva. Nëse fjalët dhe veprat tona nuk rrezatojnë dritën e Allahut, atëherë ne duhet të shqetësohemi për takvan tonë. Në situatë të vështirë si kjo, nëse ne nuk veprojmë sipas udhëzimeve të imamit të kohës, atëherë ne do të largohemi nga kjo dritë, e cila do të na jepet me kusht të bindjes ndaj tij. Kështu që ne kemi nevojë që së pari të analizojmë veten tonë. Nëse ne kemi ngritur standardin e takvas son deri aq lart ku ne mund të shohim dritën e Allahut, pra këtë duhet ta shikojmë. Dhe duhet të shikojmë që lutjet tona i arrin skajet ku një lutsi duhet i çojë lutjet e tij, që Zoti i Madhrishëm dëshiron prej tij. Atëherë, nëse po, atëherë ne duhet jemi të bindur që ndihma e Allahut dhe fitoria është e afërt. Zoti i Madhrishëm vetë do të rregullojë shtetet për ne dhe vetë do të shtrojë tokën për ne, inshallah. Por nëse ne dëshirojmë që të gjejmë diçka jashtë kësaj rruge, nuk do gjejmë asgjë. Ne kemi shembuj përpara nesh të organizatave që punojnë në emër të Islamit, të cilët shfrytëzojnë miliona, madje miliarda dollar apo pound për të vendosur në një shtet, por bëjnë vetëm trazir në emër të Islamit dhe shkaktojnë vetëm dhunë. Edhe ato pjesë të zaptuara u ikën. Ata janë bërë njerëz që njollosin Islamin në botë. Ata nuk janë quajtur njerëz që i shërbejnë Islamit. Tashmë shërbimi ndaj Islamit dhe përhapja e tij është e caktuar vetëm nga Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam dhe nga xhamati i tij. Dhe kjo do të realizohet vetëm atëherë kur ne do të ndjekim këtë të dërguar të Allahut. Përndryshe, nga në aspektin material, sa shumë le të përparojmë, ne nuk kemi ato mjete që mund të arrijm diçka, por nëse ne do të krijojmë takva,
nëse ne do të krijojmë frikë druajtje ndaj Allahut në zemrat tona, nëse ne do t'i çojmë lutjet tona deri në skaj, atëherë siç Hazrat Mesiu premtuar selam duke u referuar Kuranit famlart na thot që neve do të na jepet ajo dritë dhe ajo fitore, edhe ajo forcë, do na jepet ajo dritë dhe ajo forcë të cilën së cilës nuk i bën ball askush. As forca më e madhe e kësaj bote. Allahu i madhrishëm thot: "Inna akramakum inda Allahi atqakum", që tek Allahu vetëm ai është i nderuar që ka takva. Kështu që vallë Zoti a thot gabim? Kurse si jo. Prandaj nuk është e mundur që ai ta poshtroje njeriun që ka takva. Ai nuk mund të lërë njeriun me takva duke u poshtruar përpara botës. Po, është e mundur që xhamatet e profetëve kundërshtohen dhe Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam e tha vet, por a nuk ndodhi edhe me xhamatin që sa herë që armiku e kundërshtoi xhamatin, xhamati ka përparuar. Çdo herë kur armiku ka krijuar ndonjë pengesë përpara këtij xhamati më shumë u përhap dhe më shumë lulzoi. A nuk ndodhi që armiku ka provuar edhe sulmet e brendshme, edhe sulmet e jashtme, por xhamati sot po ecën në rrugën e përparimit derisa është vendosur në 2009 vendet të botës. Nëse armiku ka shtypur në një vend xhamati e ka lulzuar atë në një vend tjetër shumë më shumë. Allahu i madhrishëm thot se unë e nderoj një njeri të thjesht që ka takva, edhe nuk e lë atë pa e nderuar. Atëherë ai që vet e ka dërguar Zoti, pra ai njeri që vet Zoti e ka dërguar dhe prej më shumë se 100 vitesh i jep mbështetje atij dhe xhamatit të tij, a mundet që Zoti do ta lërë xhamatin e tij në këtë situatë sot pa e nderuar atë? Nuk është e mundur. Por, siç tha Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam, që e gjithë kjo do të na vijë me qëndrueshmëri dhe me durim. Ky është kushti. Nëse ne do t'i përmbahemi Zotit të Madhrishëm me qëndrueshmëri, atëherë do të shohim hirin e armikut duke u flakur në erë, inshallah. Hazrat Mesiu premtuar alaihi salatu wasalam thot: nëse jeta dhe vdekja juaj, butësia dhe zemrimi juaj dhe çdo lëvizje juaja do të bëhet vetëm për hir të Zotit, pra të mos jetë për arsye personale apo arsye të kësaj bote, por të jetë vetëm për hir të Zotit, atëherë thot, dhe ju në çdo shqetësim a vështirësi nuk do ta sprovoni Zotin dhe nuk do ta shkëpusni lidhjen tuaj me të, por do të ecni përpara, atëherë sinqerisht ju them të vërtetën, ju do të bëheni një popull i veçantë i Zotit. Edhe ju jeni njerëz si unë, thot Mesiu ibn Islam, edhe ju jeni njerëz si unë. Zoti im është po ai që është Zoti juaj. Prandaj mos prishni aftësitë tuaja të pastra. Nëse ju do të anoni tërësisht nga Zoti, atëherë më besoni se unë po ju them sipas dëshirës së Zotit, që ju do të bëheni një popull i zgjedhur i Zotit. Le të vërrojnë madhështia e Zotit në zemrat tuaja. Deklaroni tauhidin e tij jo vetëm me gojë, por edhe me vepra, në mënyrë që edhe Zoti t'ju tregojë mirësi e favore në veprimet e tij hyjnore. Kështu që gjithkush nga ne ka nevojë që të shoh gjendjen e tij dhe të krijojë, të bëjë përmirësime në të. Ata që janë të dobët, le të analizojnë veten, ndërsa ata që janë të përparuar, që e shikojnë veten të përparuar, le të shikojnë mundësi të reja të përparimit, sepse vetëm Zoti i Madhrishëm e di se kush është i mirë, edhe deri kur kemi arritur qëllimet tona, synimet tona. Allahu i Madhrishëm nuk dëshiron që ne të qëndrojmë në një vend. Nuk duhet të mendojmë që ne kemi arritur gjithçka që
që donim. Por kemi nevojë që ne ta ngrejmë standardin ton, edhe për këtë duhet të shqetësohemi. Hazrat Mesihu premtuar sallallahu në një vend tjetër thot: Zoti mu drejtua mua dhe më tha që unë ta njoftoj xhamatin tim, se ata që besuan në atë mënyrë, saqë në besimin e tyre nuk ka asnjë përzierje të kësaj bote, dhe që nuk janë ndotur nga hipokrizia dhe frika, madje besimit të tyre të mos i mungoj asnjë nivel bindjeje. Të tillët janë të pëlqyerit e Zotit, dhe ai thot se vetëm të tillët janë ata, hapi i të cilëve është hapi i vërtet. Pra, kemi nevojë që ta hedhim këtë hap të vërtet, të sinqert, në mënyrë që ne të shohim ato fitore që janë të lidhur me Hazret Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, dhe të cilët Allahu i Madhrishëm ka caktuar për të. Kjo kohë sprovash pa tjetër që do të përfundoj, por nëse duam ta shpejtojmë përfundimin, atëherë kemi nevojë që ta ngrejmë takvan ton. Pa dyshim që Allahu i Madhrishëm e ka themeluar këtë xhamat që Islami të shqyhet në të gjithë botën dhe ai të përhapet gjithka, dhe Islami të triumfojë mbi të gjitha fet. Allahu i Madhrishëm ka premtuar Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam që ky xhamat do të përhapet, do të lulëzojë, dhe asnjë forcë e botës nuk mund ta shuajë atë. Ai thot: mos mendoni se Zoti do t'ju lërë të prisheni. Thot: mos mendoni se Zoti do t'ju lërë të prisheni. Ju jeni një farë që është mbjell nga dora e Zotit në tokë. Zoti thot se kjo farë do të shtohet, do të lulëzojë, dhe nga çdo anë do të dalin degët e saj, dhe do të bëhet një pemë e madhe. Allahu bëft që gjithkush nga ne të bëhemi deg të lulëzuara të kësaj peme. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam, pritshmëritë që ka pasur Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam nga xhamati i tij, ne ti përmbushim ato, të përparojmë në takva dhe ti përmbahemi durimit dhe lutjes, dhe në këtë mënyrë të bëjmë të dështojë çdo sulm të armikut. Pas namazit do të udhëheq një xhenaze e gaib, që është e Khalid Javed sahibit, të birit të Malik Ayub Ahmed sahibit të Dol Mial, provincën Chakwal të Pakistanit. Khalid Javed sahibi ndroi jetë në moshën 69 vjeçare me datën 12 dhjetor 2016 në Daru Zikr, pra në xhamin Zikr Dol Mial në Pakistan, pra në xhamin ati ju pushuan rrahjet e zemrës, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sipas të dhënave, me datën 12 dhjetor 2016, më 12 Rabiul Awwal, kundërshtarët e xhamatit bën një protestë të madhe kundër xhamatit, edhe me një planifikim të caktuar ata ju drejtuan xhamisë së xhamatit në atë vend, dhe filluan bën një poter të madhe, edhe filluan të hedhin, të gjuajnë edhe me gur, tentuan ta thyen portën e xhamisë. Nga brenda, pra në xhami ishin ahmedian, ndër të cilët ishte edhe indjeri. Sipas familjarëve, ai kur nuk ka pasur sëmundje të zemrës, ai kur nuk ka pirë ilaçe për zemrën. Përpara se të ndronte jetë, ai vazhdimisht thoshte se unë nuk mund të duroj gjuhën kaq të ndytë kundër Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, pra sepse protestuesit përjashta nxirrnin helme vrer kundër Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Kështu që duke dëgjuar ato fjalë, ai humbi ndjenjat, dhe nga që i përjashta ishte një zallamahi, dhe ahmedianët nuk mundën ta çonin atë në kohë në klinik, pra në spital për mjekim, dhe nga kjo ai humbi jetën në xhami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Në fisin e të ndjerit, ahmediati erdhi përmes gjyshes tij, që ishte edhe
sahabe e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Hazuri thot se në Pakistan nuk kemi të lejuar që të quajmë sahabin e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë arsye mua raportet që më vijnë aty shkruhet shok ose shoqe. Po Hazuri i porosit sekretarët që mua korrigjoni ato fjalë dhe të paktën unë t'i përdor termat islame, sepse këtu nuk ka asnjë pengesë. I ndjeri ishte Ahmediani lindur, kishte veti shumë të larta, ishte i bindur dhe kishte besnikëri dhe dashuri të sinqertë ndaj kalifatit. Falte 5 vaktet me shumë përkushtim, edhe tahajjudin, dhe me shumë përpikri recitonte edhe Kuranin famlar për ditë. Ai 20 vjet jetoi në Sharjah, dhe më pas 20 vitet e fundit jetoi në Pakistan, pikërisht në Davel Mial. Shumicën e kohës kalonte në xhami edhe bënte edhe punët e xhamisë. Ditët e fundit shërbente si sekretar për mësimet e Kuranit brenda xhamatit. Ai e donte shumë, kaq shumë Kuranin sa që një djalë të tij e bëri edhe hafiz, pra hafiz. Ai la pas bashorten Azra Begum sahibën edhe 2 djem, Salman Khalid që është këtu në Angli dhe Hafiz Subhan Ayub, dhe 2 vajza, Nida Maryam dhe Hira Maryam. Zoti i ngrit nivelet në xhenet dhe mirësitë e tij le të rrjedhin edhe në fëmijët e tij. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.